Përshëndetje e të ndëruar të lishikus të Albu KTV, mirë se keni artë në Personal Shalp, në emisionin e gjithë të shtun të orës 18, kuptohet në UK Time. Në këtë të shtun, në përshëndet nga Tirana, nga Kryqyteti i Bukuri Shqipëris, një gazetar shumë vjeqar, një gazetar y me karrier shumë gjatë, uh, pavarësi se moshi nuk e ka shumë të madhe, po problemi është që vitet në gazetari janë të shumë ta. I dashur gëndë si mera mirë se erë dhe falimderi shumë që ke pranuar ftesën, ke gjetur kohën, Gratësirë të falenderoj shumë, për shkënajsi që jam në këtë emision në këtë moment dhe duhet përshëndes në përmjet jush që me jepni këtë kënajsi edhe publikun që ndjek auditorin në këtë orë dhe sidomos të një auditor që është i diasporës dhe që ruan njërat kuqesia edhe atje ku është. Falenderit edhe njërë. Falim dhe i qënë, Genzi Dashur, këna ti veçantë. Genzi, duke qënë se kemi aqë që shumë gjërat bukra për të sejkur, unë do të kisha dëshirë të startonim me njëherë, duke na të reguar në këto momente, ditë shka nga, nga origina familjes tënde. Shkurtimisht, kuptohet kjo? Po, uh, unë jam i lindur në Tiranë, realisht, por uh, origjina ime është jugu, do të Mallakastra dhe Tepelena jam nga të dyja krahat, jam i vogli i familjes. Ëh, uh, drejtimi im kryesor në jetë mund të ishte realisht uh, një mësues si një gjuhë të huaj, pasi shkollimi im nuk uh, nuk i përket realisht gazetarisë. Do kam bërë një shkollë që Uh, është të gjuhë dhe huja, kam bëruar frëngjishtën në, në fakultetin e atërshëm të, të histori filologjisë, si që ishte në atë në atë kon nuk ishte një shkollë gazetarie e Shqipëria, uh, ka pasur dikur para me një kurs, por uh, që është hapur si shkollë gazetarie, është hapur shumë më vonë. Uh, kështu që mund kisha qenë uh, realisht një, një mësus frëngjishtën, sepse kam bërë dhe praktikën, uh, E sa shumë si mës, qëra ke bërë, bërë gëndës, po që të ndanimi, <laughs> Genë i dashur që të ndalim i fillimisht e këtë fëmiria. Pra duke mos shka për tërës, unë e di shumë mirë që ti kej ke dëshirë ti këshu, ti cej gjërat shkara ze. Por tani, disa gjërat, do ndalim pak më gjatë, apo jo? Ja? Genë i oh, dashur, oh, uh, si, si ka qënë fëmiria e genë si umera, do të kisha shumë dëshirë të dija ditë shka nga nga jo, nga jo mosh, nga jo për nuk e di qëfar mund të nga të regosh për knacin e të rishikuesit, më falë. Unë, normalisht, kam pasur dhe të them që e fësi që janë gjithë mjetë që të ushtrojë të gjithë sportet në atë kohë, du me thënë, kam qëndë e pak bollibollistë, du me thënë, kam luitur pak të e bollibollistë, luonin shluonin të gjithë fëmijet në atë kohë, ndërkoj që, koha ajon ishte e kufizuar, po kishim ambjente ku luanim në atë sepse i kushtojshim shkollës, kam pasur prirje të them edhe në të shkruar, du me thënë, kishte lagja që bënde hartimet të kunë, në <laughs> E gjithë lagja. Oke, mirë. E <laughs> <Okay, laughs> mir. <laughs> yes. bashkë moshatarve, të më kështu. E kam qarë. Kishe një talent në të shkruar. Kishe një talent të shkruar, kam qenë mm, një një muzikant në tentativ pasi kam konkuruar shkolla ime ishte një shkollë muzike në klasë të parë ose të dytë kam konkuruar për të qenë edhe një violinist po si duket nuk nuk, nuk vish vesh muzikës të tim në atë kohë nuk ishte uh, fort i mirë gjë si duket u rregullua me kohën pasi kult me mesme por para parakalim kam kënduar kam këndar, Aha, vashto, për... do të kam qenë këngëtar. Aha, vasto jep informacione ti se pastaj do këndosh vetë sonte. Por por në atë kohë tani koha është përpara, do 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 shikojmë se si. Ëh, uh, por di këtë që të them që um, kisha një talent të them në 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 të folur, uh, timbrin e zërit tim rreth klasës të 6-7 të them kështu, ëh uh, mësuesja e vizatimit që kishte pedagog tek artet të shoqin e kishtë të spikatur dhe më thosht e kur të mërë shkollën e lartë, ti, kur shkollën e mesme, do vishtë të më takosh mua pasi ti ke një zë shumë të mirë për aktor. Nuk e mora seriosisht, asë se përsi nuk e mendoj e se mund të bëjshë aktor atere, por ti Pra ti nuk e mora fjithimisht i dashur genci, ti nuk e mora fjithimisht seriosisht asë muziken, asë aktorin, atë, po qëfar mora seriosisht o birin në nës ti? <laughs> Merja kritikat që bënde zyshbarda, që ka qënë e, e punës me metalë. Në që një e punës me me ta në të kohë Bëj shaka Por dhe për të pëtër Sa ma vje Jo se Jo se jo se jo se nuk i mora shumë seriozisht, po un prap tentova se njeriu tenton jetë, edhe me gjithë ata që nuk mund të këndosh shumë, nuk mund të këndosh shumë, prap isha në grupin polifonik, u mblidhe grupi polifonik i shkollës së vjeçara, më fusuni në grup. Okay. Po ja, atë. Pa isha aty. Gjithsesi. Pa isha. Jo në këngëtar i madh, talenti i këngës pasaj spikati në shkollën e e, e mesme, që realisht kam pasur. Okej, okay, andalim i dashur gjens me faqe të ndërpres të lutem. Andalim i çik tek adoleshenca, sepse shkolla mesme ti qa nuk ndollë. Ta shi, disa gjërat bukra, nuk e di, disa kështu histori, dashori, na të regu ditë për për adolishenësën, për shkollën e mesme. Me qënë se dhe paski kënduan shkollët mesme. Gratësirë, nëse kjo emision nuk ndishtë nga grue, jo mund e o temë, por nëse... <laughs> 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 e përshëndesim fort nusën tënë dhe të mrekulueshme. E përshëndesim farë. Nëse në do, në do shënima, kxilot, të nëse do të ketë një shënim aty që ky emision nuk këshillohet të ndiqet nga fëmijët të qytetit nga mosha 5 deri 55, do të kjo mund kryhet. Qëdo që Por adoleshenca ka qenë shumë interesante. Natyrisht ka qenë ajo periudha un fatin që të jem që në shkollë mesme tek gjuhët e në një zonë të mirë të Tiranës dhe them që pjesa kryesore e je jetës time ka kaluar pikërisht aty tek të midis rrugës së Elbasanit edhe Radio Televizioni Shqiptar, sepse që 14-15 vjeç kam bërë shkollën mesme aty, pastaj të lartën, po që janë shumë pranë njëra tjetrës gjuhët e dhe Fakulteti Filologjik dhe pastaj aty. Uh, ka qenë një kohë shumë interesante uh, a, ajo kohë, pasi uh, ishe ato shikimet e para që vjitheshin, ne kemi pas edhe që në, që në shkollë të të vjërsharë, të themi kështu të emi qenë pak kërreber në këta aspektu, të ndonim, të thujenim, të the, dhe edhe përqipet e para ka qenë qatë heret, por um, shkolla e mesme ka, ka qenë ajo që qenë avurit sa baza interesante në këta aspekt, por edhe të tjera, unë kam qenë një periudhë që për shumë vdekja e diktatorit në në kapja ty, po imaginojni që shkolla e mes me e Gjuvetuja ishte goxha e mbushur me thmi, që kishin një biografi shumë të mirë me njëres të blokut, ku ton edhe u prijetua shumë keq, me gjithse aty u prijetua shumë keq, po ne qëllitës rishë kishim një pjesë që ishte i talenti këngës, që kishëm i pjesë që duke i rëmë bangave këndonin, edhe mund edhe jo të bëjmë disidentin, e po nuk e ka dhe shumë me vështirësia të periud, që aty u përjetua shumë keqë. Uh... Pastaj uh, gjatë asaj kohe të adoleshencës kemi pasur ato festivalet e shkollore të mesme ku spikasi realisht kam pasur edhe një foto tim në gazetën e rinis atëre duke qenduar me një çmimin që kishim marrë në Tiranë. Ah, rrova them që në tetë vjeçare kisha më shumë talent në teatr, isha në grupin e teatrit. Kurse këtu kishte filluar ajo periudha e, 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 e pjekes së zorit mbaj mend që kur kam marrëu fillimisht në radio dhe kur Rudina Xhunga kolege e nderuar që ishte në që filmin e gazetës Pa, ishte ishte në fillimin e asaj gazetën e Zërinis, më ka bërë një intervistë sepse ajo ka qenë në të njëjtin fakultet dhe shkollë me mua, ka qenë për italisht. Ëh dhe uh, një nga pyetjet që më bëri, nuk e di pse e kisha dhe unë një lloj ndrojtje natko ishte që pse smeresh më me, me këngë, po unë thash dëgjoj këtë pyetje ai e heq fare. Jo, po, tha pse ne natko tha ëh uh, ne të pëlqenim shumë në shkollë, po mua se dukej si si herezi si që të shon këy. Un po po, po pozicionohem pak si gazetar, tash nuk doja, nuk doja që të përmendej kjo anë. Por uh, Gjunga do në të përnë në e tha në atë kote, në ishtë me shumë që bile, dhe bilet e kishe shumë vajza që të adhuronin. I thashtë këtë uh, të më këshë thënë atë kote. Kujdes, në mësja është aty po afrohet, <laughs> i shikoj një dorë diku. <laughs> ja, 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 se shkujtë parin pak farkosi, të që më shia, kështë <laughs> <laughs> Do të galojmë. Do <laughs> <me> thë, <laughs> këtë <laughs> këtë të galojmë. Periuda, periuda e shkullës mesve, këtë ka pas momentin më të bukurë. Të themi, <laughs> e uh, marrën time me këngë dhe krijën një grup i shumë interesant njerëzish. Domethën rreth rreth nesh ne bëm një grup që domethën unë dola këngëtar nga bankat e shkollës. do duke duke me, nga bankat e shkollës me plot kuptim në fierzë sepse uh, i binim bankave të shkollës. Ja, shikojnë. Shikon, ja. E <laughs> shikojnë grushti i nuses. Unë di, unë di, më ndohet se unë di aty sepse unë ne përjetova shumë keq. Kështu që Kjo ka qenë gjëja kryesore e shkollës së mesme time. Ëh ka qenë edhe diçka tjetër që ndoshta uh, mund të më kishte devijuar vajtjen tek fakulteti uh, i gjuhëtuaja, pata një prirje tjetër për të shkuar diku tjetër, por megjithatë rreth 2 muaj pasi kishte filluar uh, fakulteti, un uh, mbrita të me një shtesë të them kështu në atë fakultet pasi nuk mund realizuaj ajo që do, do, do oh, doja gjeci, të do. O Geci, me falje të, të ndërpres sërish i dashur. Uh, 4 vjetit të shkollës mesme, a ishin të mjaftueshme uh, që ti të vendosje për uh, për të në ardhmën tënde, nëse mu ta themi kështu, uh, për studimet e larta. Uh, si e morë vendimin për të vijuar më tej studimet e larta, sa e vështirë ishte, si i priti familja e tij te na trego pak të lutem. Shiko, uh shkolla që në ndishtim kishtë një specifik. Do më thënë, rrët 80% të nëzënësve shkollës mes me shkonin detyrimisht në fakultet. Të ndonë ne kishim ta. të destinuar për të shkuar, sepse nuk kishtë faktor tjerë. Po, në atë kojshin hapur dhe shkollat të gjuve të ujet mes me në Shkodrë, në, në Gjirokasër, në Elbasën, po për parësi e ishte Tirana. Do më thënë, nga rrethet pas taj, sepse ne kishim edhe Shkodranë edhe Korqarë, po kishtë edhe nga një shkollë të mes po që naturisht nuk i kishtë e në e kësaj shkollën Tirana. 80% në shkonin. Dhe ishte një fati paracaktuar të në që, ajo ishte një deg në atë ko uh, shumë interesante i, i sulmonin që të uja për të jarritur dhe naturisht ishte një ndër për të shkuar, por pata një tendencë edhe ndoshta tendencë familjare për të shkuar pasaj për të bërë mjek, sepse ndoshta oh, do ndos të so, kishte nevojë atje. Po, çfarë paske bër Ogensti? Nuk besoj, nuk besoj se do ishte shumë shumë afër tipit tim, po me tendencë, por megjithatë kishte tendencë. Por nuk i diet, është vertes, pa. e po. Kurr nuk i diet, por gjithsesi unë shkova prap tek frëngjishtja në fakultet e këvrëngjishtja. Pra, ki dhete... studuar 4 vite frëngjisht vetëm, apo ke patur edhe një gjutë dytësore? 4 vite frëngjisht, ne nuk ishim gjutët dytë atëre. A, oke, okay, 4 okay. vite në të mesme dhe 4 në të lartë, 8 vite. Po, vite frëngjisht. Vite pak levu fransi të 8 vite m3m3. M3m3. një disaster. Bien sur, un disaster aussi. Me um, problemi është që ti do thua që me të të vite mërzitet njëri u dhe me i grua, po jo, dhe dua është tjetër gjë. Ne kemi po më se thua i të lutem se pas taj do të gulda së rish. Po zrijet kosi, <totupi> në do mund tjetër kësu që problemi është... Dëmë dhe, Uh, futja për staj uh, të shkolla që ishte normalisht... Uh, po nga të pak uh, o genës si ishin ato edhe 4 vite të studimeve të larta për frëngjish si ishin amat keqen tënde, ishin të ndë. Se mua më duket shume... Ishin të rëmujsh, për jo, imagino se në në atë ko nuk bënin thjesht një frëngjishë se si shbëhet në shkollat e tjera, dy orë në javë, ne bënim uh, dy orë në dit në shkollë të mesme, gjdo dit, në dhe pasen fakultet në kalonim edhe lënd të tjera që i bënim në, uh, në gjuhë uh, po, gjeografin, tjetërën, tjetërën, dhe në, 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 në tjera, po, që ishte një qik problem me që do të rëfem të interesante, sëpse pedagogët që vinin për gjeografin, për kimin, për gjëllën të tjera, më fale dhe gjerë. Jo s'ka problem, ti besoj që do vazhdojsh intervjisen sepse ti duhet të esh fidhimesh mirë, pas taj për intervjisen nuk Okem. ka problem. Se Kom e vazhdoj se me nusën intervjisen. Kam një kruaj dhe fyti që nuk di nga më vjen, do më dhat piti që ka për para, po pa më sa duke të tuk e qenë hidja. Uh, <rerun> <diode> a e shikoti? Pa ndaj thëmë. A i me ndoha për zëja të shpreja. Apo me ndimi i shprejur të ashma. <laughs> no, o gjenë si zinak në aqe. Hena, treko pak të lutëm e, të këfrëngjishtja në universitet, sepse o, gjitha lëndet ishin në, në gjuën frange. Po, kishte, do më thënë, po, më imaginoni që a i që jep të geografin ishte i specializuar për geografin, kishte mësoni një fringishte që si shmësoj një gjuhë huaj në të tjera, jo në shkollë, dhe naturisht kishte mangësin. Për shumë, kur diku i kërkoj një pedagogu të tjilë që jep të që të, të bankën, a i tha, Po aty vë shonje le PI, domethënë i tha do do, do të ndrosha dheun se mendon se vendi kishte pranë fjalori thon PI, oh, po PI sa bankën o xhaje, banken, ahead, banke, make, bërn, banken o no të bëfsha. Po ai tha i shkreti do të ndrosh le PI. Do kishte probleme të tilla. Pastaj në vitet e mia të, të fakultetit, vitet e mia të fakultetit kanë qenë pak të trazuara sepse ë uh, do ta nis nga fakti që ë uh, ndryshimet. Domethënë megjithse me vitin e parë ne na çuan në aksion për të që të dinu s'kam bërë asës borë më mura se si shbojnë atë kohë nga fakultetet, sepse mm -hmm. përfitojnë nga fakti që në grupin artistik të qytetit studentit. Dhe kjo është e një... Gjithmo me favoriti, hatë keqen. E s'dërit që s'jë sot, po. Dhe kam qënë vetëm uh, një aksion, një avor në Torovic, kur aty ishën edhe një pjesët internuarve. Nga fërsi të lejshës, po, edhe të shkodrës. Po, po, aty ishte Todi Lubonja dhe disa tjerë ne kemi parë kemi qenë brezi fundit aty se si punonin mbit e tij pastaj të gjirin të brezi rall i e... arto gencin nëse mund ta themi kështu normal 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 unë e kam kujtuar këtë histori edhe me të birin e Todit të dytin jo fatosin Nagimin sepse ka punuar disa kohë në radio kur i thoshe ju shoj i shikoja në mëngjes që shkosh jetë pun shat, në punë me 7 në 6 mëngjes 7 do të thonë ka qenë një, një periudhë kështu pastaj ndodhen ndryshimet ato që ndodhen dhe fakulteti si të thuash viti 3, viti 4 ikën pak më shpejt, domethënë shumë shpejt. pak gjëra kishte për të çuje, por pozitiva është se në këtë moment, në këtë moment un fillova aktivizimin e radio, domethënë duke qenë student. Duke, duke qenë edhe edhe zëri, edhe edhe zëri pa. shumë radiofonik. Kjo, kjo është, unë jam çuditur kur kam dëgjuar zërin tim, sepse e regjistroja dhe kur e dëgjova të nesër me në regjistrim atë regjistroheshin në Radio Tirana, jam që ditur, do thonë, 설명... unë kam të zë, s'ka mundë si nukim që U emocionove si si ishte intervista e parë, gjenë si? Natyrisht, natyrisht, naturisht, ka shenj, nj, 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 po infinity, që një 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 emocion një është zakonqëm, po më pinë qef, do të thonë, ideja që të flisja, jo vetja, po të flisja zëri, do të thonë, kësikur, është diçka që ma kanë dhe në këto moment, dhe kjo ishte historija. Sëpse është më të ajo, kuptohet. Po, oh, dhe që në atë moment, unë realisht fillova në një emision sportiv në atë ko në radio, ishte Piro Rovina, gazetari parë në atë ko, dhe në atë ko fillova të më tëndë që të meresha dhe fakti që im u përqyje mëftuar emisionet e mëngjesit. Atë në atë ko, sa po kishë ndalë emisionet e mëngjesit në Radio Tirana, unë isha jende student, mm -hmm. dhe fillova të bëjë emisionet e mëngjesit në Radio Tirana, po në atë mosaroni në atë ko e bëndë Ariana Qatipi, Agim Pipa në Radio Tirana, Adi Krasta filloi pastaj Elsa Xhaj, spikret e vjetra me matlia, bënin të gjitha emisione që se sa kishin nisur emisione direkte. Dhe ti çuniri. Ta... Fringo. Domethënë nga ata që ishin do të thënë që sillnin jo vetëm një frymë të re, por edhe një mentalitet të ri se do të thotë. Po isha shumë si, si i ri, isha shumë i ri dhe i shikoja Bileun Bajmën. Si, si ishte marrë kohë... marrëdhënia agjenci pikrisht i asaj kohe diku te një te 20 apo jo, me o, me të gjithë këto që pa, sa po përmendte, me gjithë këto personalitete, të cilit tashmë kishin vite në karrierë, pra kishin karrierë gazetareske mirë të shtruar mirë, ishin profesionistë dhe agjenci absolutisht ishte i ri, çun i me ri, me i ri unë, nga gjithë. Si si ishte për ty, si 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 ndihishe? Si shiko, ishte mardhja, mardhënja me, me këta persona? Jam, po, unë jam surprizuar nga mikë që më bërë. O po, sa që veçanërisht, ke, ke do veçojmë? Po, shiko, uh, Eca Gjaj ka që një një nga zërat brilant të radios, në zënë se dhe vera zhejt, dhe ishte një nga uh, ato që më kam mirëpritur, pritur, bile kemi bërë reklamat e para me zërat, a kështë një veteranat e mënë Uh, kemi bërë reklamat e para se atëherë s'kishte tradit spotë publicitare. Vinin dhe ersa më kërkonte mua për t'i bërë. Ka qenë një, një taf, nga njerëzit më të afër. Do vlerësoj. Gjashtë veçanta dhe dhe zëri tënd. Të, po, kjo ishte domosdoshmë shumë shumë iri, më imagjinoni domethënë. Dhe me ropë më klija ka qenë interesante, pastaj krasta që ë uh, një ditë ta. Ju përshëndesim fort gjithë pa diskutim. Dhe jo, dhe dhjoth, tha krasta një ditë Thonë që ti i njanë zëri tim, se kishte vërtet njerës që edhe nga tërhoni në erë timrin tim e timrin e krasë, se se në adjo nuk paradilim shumë të rizora, i kishtë e dajnë njerë. Tha, po ti më rritha një qinë kilometra larkë se ke shpinë kombinatë, unë kam pas shpinë në periperi, do Ma të humorin e ti karakteristikë, je. po. Dhe, dhe më dhe, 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 dhe këto kam pasur uh, fillimisht, dhe pas ka ardhë një moment, se erdhën në një grup të rinsh, dhe më dhe, dhe në atë ka ardhë dhe një grup të rinsh, të tjerë në radio, filloj gërshetimi i brezit do të përmënda Aldo Liper, që sot është që bën Aldo Morning Show në të vëklanë. Morning Show, ja. Yeah. Uh, uh, ka i qene u gëmbeqit, ta shirë prokuror, Alma Sulej, e në kela që nuk e haroj septe me të kam punuar gati një vit, anje është në shtetë bashkuarët Amerikës, pra a i ka qenë momenti dytë, kur uh, fillova të bëjt gjithë ditët e mëngjesit bashkë me do ratësaj, në këtërën pas dy vitesh, a, ah, ka një ka një detaj të vogël që në atë moment, do të thonë mbaroi fakultetin, kishte ardhur viti 92, të themi kështu, dhe më dhanë emërimin, atë kohë kishte akoma komitet ekzekutiv, domethënë se Por, Po patjetër. Ti jep një emërim dhe më thanë të shkosh mësues në fshat. Ishte një fshat i Tiranës, nuk e mbaj mend si ka qenë letra. Dhe aty falenderoj atë shefin e asaj kohe, ka qenë Arçilendini shefi i parë. Aty ë uh... sepse kam thënë unë duhet të shkoj të hënë të filloj punë. Nëse unë do të shkoj atje, isha ende me honorare, smerja rrok se student. E i thash nëse unë do të shkoj aty atëherë do të ndërpresë misionet, po ndërkohë isha në transmetim. Do të thonë bëja misionet çdo ditë mëngjesit. Kjo i thash duhet bëj një zgjidhje, o do të shkoj të bëj mësues, siç kam marr diplomën, se diploma ime është mësues i shkollës o Ose do msusia, si të bësh në radio. Po, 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 të them të drejtë, jo pak e qartë, dhe ata u treguan burra zotni, domethënë fisnik, për në, Burra sot mi, si e femër, si e femër. Po, sepse ka shumë pak nga këta. Nuk e dhja dhja, besoj e dhja të uh, thënjen që thot sot pash një burë, pas e pash një tjetër, dhe të qatë them kështu, se nuk ka ka shumë burë sot. Du, dhën, nuk ka këta që të tjenë të fjale, se dhe vërtetë... Ka me i shkuj, por nuk ka burra. Po, pra, klasa e politikanve, si do dhë mos, dhe atyre që drejtojnë uh, sot, do më dhe në shumë, nuk duhet përmënd dhe... Të lartë shtetërore? Po, edhe, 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 edhe mediat ndryshme. nuk kanë atë uh, nese që të mosim dhe... Burërin! Dhe, por unë ishe i dashuruar me, me, me radio, në kështë e filluar një dashuri e jeshtë zakonshme me radio, në më thëmë, unë mbaj mënda tëre, qenë bura, të re, ka qënë të burat, sa do ishin të vështira ato fillime, unë mbaj mënda të re, qakulloj me autobusat, në një kështë i fillu grevat në tiranë, s'kishtë masat autobusat, kur vjen unë vjen në timër bëja një mision atëre uh, të mëgjesit, për mëgjesit dhe pas të eksot është një dit e re, uh, që fillon të në gjashtë të gjusëm, për të ardhë në gjashtë të gjusëm për të filluar në mikrofonu njësë është në gjashtë pëjtë qerek nga, nga shpia për të mbritur, nëse ka të buzë aty që të mërija në gjashtë të i zetë, në ndo njërë edhe me, me vonesë dhe gjithë rrugës, kurs, edhe, edhe në shpi kur zjojësha, edhe pastaj gjatë rrugës, radio ishte hapur, dhe dy gjoja Gjajën, Gjaj ishte i personajë i jersë që jep të lajmet e mëgjesit herët, a i zjoj që më katërt më gjesit, në dibra që e një pëspire e rëzë konë që, po që unë e digjoj në gjithë kohës që bëja atë shërbime dhe më gjesit kërë zjoj shë atë hapja radion për të urtisë, dhe digjoj dhe gjithë kohës, ishte zë shumë i njërë që në kohën e dikushme, dhe digjoj e gjajnë gjithë kohë, kishte këtë kantilenën interesante të mëgjezit, që <cure> ishte, kjo ishte zërin gjajës, ishte i mësuar, dhe kushkoj e gjeja gjajën me syrin kaqë, qa e mitimi po bën o po gjenëse, po sepse e më rriti, do më në isha rrit me gjajën, që para se të hyja në radio, dhe pas e gjeja gjajën aty, indjeri në vëzat dibra ka qenë një nga pa. Uh, e shumë interesante dhe me zëtë plot, por i jepnin gjithmonë leme të mësuesit, se kishte këtë lojë. Por gjithmonë me të njëjtën ritëm, me të njëjtën mënyrë, po, po, me të njëjtën po, po, po. gjithmonë, me të njëjtën artikulim. Po, po. Ishte muzikë më vete, por që çuditërisht të zgjonte. Nuk të do nga ato që të vinte në gjumë. Elë, pastaj, nga më gaku de fakultetit ne ishim detyruar që edhe gjatë emisioneve na thonin do ta thoni se s'bën orën, orën çdo 5 minuta do ta thoni, sidomos është mëngjes, njerëzit do të përgatisen. Unë do ndodhe gjëje që ishim duke bër, unë do ta thosh orën, thotë shok, orën thotë nuk e knaj sot mëngjes, sot isha von. Thuk shumë më kujdes. Edhe nuk dia thotë sa është ora, dash ora, sa do jetë ora duke u veshur. Ku tak tha radio? Ora 7:30 minuta. Tash un Sa më sa? Thaj ti the prap ta 7:30. Sigurt të dëgjoj ishte një detaj i vogël që do të thotë kanë qenë vite të gjëra të veçanta, gjencat vogla që që bëjnë diferencë. Ka po, kanë qenë shumë të bukura të gjitha vite pasi aty kemi përjetuar, domethënë në atë institucion ngjarje nga më të ndryshme këta, ngjarje më të ndryshme. Pa do ndalim i gjenci si pak të diplomimi se ne u shkputëm shumë, a, u fokusuam tek radioja, tek gazetaria, por e harruam a, fare diplomimin tënd. Po, sepse ju thash, ju thash, e kalova pak kështu, sepse në moment që ne u diplomuam, që mora pësus si shkollës, uh, për shkollë dhe mes me gjusë, frëngë, që e kam diplomimin, uh, më dhanë emrimin, thash, në Tiranë. Dhe më dhanë emrimin e një qatë në Tiranë. nuk ishte ditë shkat veçant ajo diplomim? Jo, nuk vajta, sepse fillova në radio, nuk kam punuar e si ditë, nuk kam bërë vetëm praktikën pedagogikës. A, bolë pas ke bërë, ke bërë praktikën, i ke bërë, bërë, bërë gjitha, djimuaj, ok. mirë. muaj, kam qenë mësusi më i mirë i shkollës ku bëm praktikën, që ishte shkolla që më të stafën Tiranë, sepse i kam shëmbulluar fare. Vjetën. Jo i kam shem në dhjeta, qa kishim probleme me notat, vinim përshim presor, kjo kjo ca ka kjo, po më pa tjetër, sa do, dy, po pse tre, jo, i vje dhjet tre dhjeta, kjo ka i qenë koha më, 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 më interesante e, e, e karierës si më si mësus, eh? se ka që kam Okej, më përqen shumë, pasi. më përqen. Një tjetër detaj i genë si e dashur të lëshikues, që përna të regon shumë gjëra, shumë gjëra fantastike nga jetë ati, që kemi edhe shumë të tjera për të treguar, të ka shumë të tjera për të dëgjuar, për të shijuar, por Genci, nuk uh, do të harroj që kej përmëndur gjatë kësa interviste, po t'ja punësi një dashu që të përgatis, që të përgatitësh veten oh. për këdim dhe poezi. <laughs> Zgjidhe dhe <men>, oh. <laughs> të cilat do të ndalimi. Nuk e di, po, uh, po të paralejmëroj që dhe në fund të interviste, më interviste më shkej kohë më mirë tek poezit, me gjithëse... Okej, okay, te poezia, poezia më përgjena dhe mua. Pikur, të thënë edhe Luan Zhegu të bënim një duet, të sepse im mirë dyt, të në imbajsham mirë zërën e dytë, të kërë në bënim në por do thëmë poezit. Gjensi, do të kisha jam. shumë dëshirë, të dija sa vite ki punuar uh, gjësej në, në radio, pas taj ki kaluar në televizion, uh, pas taj në medjen e shkryuar, apo qëfar si ka vijuar jeta e jote e lidhur në gusht me gazetarin? unë kam punuar në radio rreth 10 vite. Dhe më thënë, jo, 12 të me gjithë për që nuk isha, nuk isha enda i punësuar, për që student, isha me honorare, ndër student më të pasur të kohës, se më në kishëm dhe në i lekë në përgjep në të kohë. Kështu që... 10 vite kam punuar realisht nga 92-shin deri në 2002-shin me rogë në radio, pastej, por, a, gjatë kësaj periude mund të përmënd që kam qënë dhe në shtypin e shkryuar 3 vite, në rreth viteve 94-97 mos gaboj në gazetën shqiptare që në atë periudhë erdhi nga uh, nga një të themi bërtham me me në Itali, gazeta del Giorgiorno dhe edhe pastaj Uh, pas të punëja paralelishtë në radio edhe të uh, uh, Gazeta shqiptare. Ogenci, a e dalon dësht... do të median e shkruar, radiofonike, televizive, a e dalon do të në, Absolutisht e dalon, për e ka një kisha fjallë nga anë emocionale, pra kundi eshë më mirë, uh, cila është më pjesë e joltja? Uh, naturisht që media vizive është ku atje jam ndjejmë edhe më mirë, por radio mbetet e shurri e parë. E ndërsa, media e shkryuar, vizivja, ishte një ndim shumë e madhe. Në më thënë, si kurse dhe radio, në aspektin që të mësonte me, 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 me kulturën e të folurit, që ishte një tjetër gjithë të shikosh, të gjithë ata që kanë kaluar një praktikë radio, e kanë një një gjë shumë të mirë, i ka një një armë plus kur bëhen nga zetarë televizivë, themi kështu, sepse radio është shumë e madhe e të këllurat folurit, kurse, për shumë, Ne në mësonin atere, profesor, të profesorë, të themë, profesor, këshu në mënyrë simbolike, të mjeshtrat e mikrofonit, se si duhet shqiptuar, kur nuk duhet thënë për shumë një 16, si shtemi në gjithë, për 17, 17 të shqiptonim të gjitha, të sot ka gazetarën që nuk duhe që të përmënd që hanë fjalë, hanë gërë, ma tjere, tjere, që nuk... Po në që jetojmë në, në ato, të... diaspori, hanë nga një hekshu, po jo shpesh, Jo, jo, jo. Mi po jo. mundojmë i të arruajmë fuqishëm gjuën Shqipe. Shqipë, Graciel, Shqiptimi i të shumë i pastër. Oh, falim mirë. dhe i qonë. E vleshtoj. Kështu që kjo ka qenë një, kurse shtypi shkruar, kështë shtyp e tjetër gjë. Shtypi shkruar, ndima kresore që më ka dhenë, ka qenë që ishte më agresiva, sepse kërkohaj, do më në lajmi në gjdo moment e tjera dhe tjera, por unë merësha me kultura, do kisha faqen e kulturës si bëja në atë periud. Pra, tre vite në gazetari në shkruar, apo jo? Po, por pa u shkëputur nga radio. Pa u shkëputur nga radio, ja. Pas si vijoj jeta jote, intensiteti jetës të ndë? Po, duhet them që gjithë kse periude, kam bërë dhe skenaristin e festivaleve të këngës, duke në periudës të radios, duke fillu nga 96-a, kam bërë këngë të stilë. Sa, sa e vështirë ka qënë? Na të rego pak një eksperiencë komplet në drysha, po jo? Naturisht që ka qënë e vështirët, naturisht që të duhet kishe parasysh të, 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 të plus teksti dhe gjerët e tjerë gjetet të skenarit, po edhe faktin që do të kishe të bëje me, me emrat një orë, po qofte dhe me probleme me përplasjes, dhe kishte dikush që nuk, të muka, nuk e përqende atë teksti që e bërti për prezentimin e ti, ma e mëndë që dikush atë ere, nuk përte me emrës e shalë të një orë. Jo, mëse të keqen, Më ka pi veç dhe më tha, unë s'jam si intrigant, pëse me ke vërë intrigus, e, motivi intrigus, kështë akur, i tash nuk mundohet e shpegoj, nuk është fjalla për intrigant, është intrigus dhe më dhe që e grisht publiku në e që, jo, të që nuk ma thamë, në asë një mënyrë, nuk e dua. Dhe, unë, do dhe në kam, jam intrigus, se kam paskur në të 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 edhe me të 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 pesha e të është shumë të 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 kam punuar me edhe me prezantues shumë të njerë, domethënë mos përmend këto vajzat që janë që nga rudina magjestari, Hyger Sako, I përshëndesim fort pa diskutim. me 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 skenarët e festivale. Kjo ka qenë një ran, pastaj ka qenë kalimi për, në Për sa vite i dashur Genc e, e realizove këtë skenaristin e festivaleve në në RTS për sa vite për sa sa sa, sa gjatë. Në çfarë haku kohor? Qenë... Nuk ka qenë vit pas viti, ëh, se natyrisht ah, kanë të tjerë. Ah, okay, sporadike. Okay, Nuk okay. ka qenë në 96-të në Mosgaboj dhe i fundit mund të ketë qenë festivali viti i skuqë tamam, por është festivali që ka drejtuar Alban Skënderi dhe Miriam Shoqja e Ticani. Nuk ato kanë qenë për ka ishin prezantues, i morëm ata prezantues, Osman Mula ka qenë regjisor, Në Osmanë e kemi punuar shumë gjatë, kështu që kë, a i ka që festivali funë në ku kam shkuar skenar, do në duhet këtë a, një okay. dhjetë vjetë. A, a do të shohim sërish në titra genë së mirajnë skenarist, do e kemi sërish këtë privilegj? Së shpejti? Dëshira, dëshira është e jërë zakonshme, së së të të bës një rukë fitoni një pjekurie. Ok, shkuar, është dëshira, pëse nuk është mundësia? Tani, Stalini... Do të kishë të gjuar, kur, kur Molotovi i shumë i nëzeur dhe i friksuar, i tha, po fitojnë menshevikët tha se ideja është kanë po votojnë njerëzit për menshevikët, nuk po fitojnë bolshevikët, po rri tha Stalini. Rëndica kush i numëron tha votat. Ah, kjo. Ja, menšet... no. nuk jo, e parë duke bër. Po. Se të zhvendosin ata që numërojnë dhe bolshevikët është e vërtetë ajo, është e vërtetë ajo, ngelet gjithmonë ashtu, është më sa e vërtetë dashur. Pas taj televizioni, nëse më lejon që të vazhdoj, apo ke pyët? Po, të lutë, aty të tek televizioni do të kisha shumë dëshirë të ndalisha, sepse nuk e di se si ti ke startuar në televizion. Tek të cilit, tek të cilit, tek të cilit, sa televizion e ke frekuentuar, dhe cila ka qenë ajo, impact i parë, cili ka qenë ajo, dëshira parë, vullnet i parë, i mirë i yti, për të startuar në televizionin të në të parë. Uh, shiko, në fakt, startimin televizion, unë kisha bërë disa emisione, më kishin marë si prezentus, bire bire njëherë në lullëzime dhe mija, kam qëndër prezentus i trupit më të bugur të plajën, nërko që si jam shqyuar kur, për në i trup bugur, dhe më dhe një ti pari i trupit, i, ka qënë, që të të dytën e ka dretuar ati që brea, ku ka bërë dhe këngën e memorjes, të pari në kam drejtuar unë në durës, se isha bëja emisione në mjëzit qunak në atë kopë, Gabimi i regjizorit ishte që të mësolli i prezentu se mësoli, i i një vajtë që ishte dy plëmë gjatë se unë kjo është problem shumë jersë akor që... Po që të dërën të një? <laughs> Kam që më unë nuk e shkurtoj e dot, po edhe për të zgjatur në të koaldo lipe hapte fjallën në radio që ka shku genci për drejtuar dhe ka marrë këpucët e Osmanit, për Osman mune se Osmanit më dhe këpuc me takat larta, se ka në marrë një vajzë të gjatë ata për drejtuar, dhe edhe kështu kërkullon, pas taj ka mërë më emisione edhe të vitit të rrim, ka në marrë për të prezentuar, duke punuar adhe, por, startimi për të filluar të mamë pun të revizion, ka qenë pak aksidental, pas në moment kërë më vendosat të, të largohem, nga radio ka qenë viti 2002 dhe kanë filluar një me një herësh nga në telesport ka qenë i pari. Të them këtu drejtori i programeve, sepse un fillohen gjitha ato që shkallë hierarkisë duke bërë drejtori i programeve në radio i kanalit parë radio. Ai shikon ti, po thuaj e mos ti shumë modest, të lutem. Komisarat i zgjedhin. Kjo e ka thënë në film, nuk është se do të kishte një lloj, një lloj uh, si duket uh, Uh, aftësie për drejtuar, kështu që më pika asën isha shumë mirë atko. Kam qenë 27, 20 dhe kur jam bërë shef i kulturës, pastaj shef i programacionit, ë uh, oh. drejtori i kanalit parë të radios dhe pastaj kam kaluar drejtori programeve në E, telesport. Nga telesporti në të vëkoha... Po për një sekundi e... da, shë pa kaluar të këtë të vëkoha dhe gjitha televizionin që ti ke ceku ke punuar fuqishën me radhe tje e tje. Do të kisha shumë dëshirat e emocionin e parë për balë kamerës. Pra, cili ka qenë emocionin si e ndjerë, na trego pak të shindo një eksperiencë në një detajt vockëllë? po për para kamerës unë kam dalë uh, i ri shumë, që atë në radhë për mora një kujtim të keqë, ta dhe jo thashë rastin, që ishte momenti që vajza ishte pak me gjatë, se unë dhe kure pashë vetën e kranë nuk më përqejo vetëja, realisht. Dhe kjo ka si një stepja, dhe kam do një 5-6 vite që kam më refuzu, kur më thoshin për të rritu, jo nuk dalë, nuk dalë dal, më të rizionë, mirë po pashë që filluar njerëzit, të dinin të tjerë që më thoshin jo pse për s'duhet dalësh etj etj dhe fillova gradualisht von për të ridar kam mm humbur shumë pas disa vitesh bëhet fjalë pas disa vitesh. Kurse ajo impakti i parë me kamerën ka qenë jo fort ë të themi goditës, si them, siç mund të ndodhi një njeriu që del për herë të parë. Jo. Si duket gabimet që kanë ndodhur pak më vonë që unë nuk pëlqeva veten, sepse mbaj mend krasta ka ardhur në atë kohë drejtonte se në atë kohë ishim do domethënë punonim të dy në radhë, kanë ka parë spektaklin për dhe ka thënë 10 minutat e para u trondita. Kur të po. U trondita. Po, po. Po pse u trënditoj beku atë çtë gjethi? Mbas 10 minuta kuashtë, ta, që më tha, "Mo, me humor, me humor." Po, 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 e kuptova. Po ta, mbas 10 minutash e kuptova që e 100 kilometra janë shumë, se më që e 100 kilometra larg. <gjit> mbas <gjit> 10 minutash, okay. Dhe dhe kështu, do të thotë ai ai spektakli parë me pak urgjencë, nuk kishte eksperjenca natkoh për të bërë gjërat direkte, ne nuk tha do regjistrojmë, gjironim durrës do regjistrojmë, por në fakt lajmi i fundit ishte shi shpejt do dalim transmetim live. Dhe kishte sa probleme. Kjo mora një goditje që nuk doja të dilja pastaj më. Dhe fillova më shumë i kushtova radios. Uh, kam drejtuar programacionin dhe pastaj kam shkuar te Koha dhe kam ardhur pastaj drejtor programesh në televizionin shqiptar në 2004 në një mëri kthyer. Kam bërë dhe një ke tjetër News 24, pastaj domethën po jam kthyer prap aty në pozicionin e por ndërkohë kam drejtuar kam drejtuar disa prej emisioneve Uh, dhe i kam bërë këtu i se të gjitha gjenit, themi që kam drejtuar dhe sportin. A veçon një një zhandër të tyre emisioneve i da shurgenc? A veçon do njërin apo janë paka shumë gjithë uh, gjithë dashuri për ty? Naturisht dashuri janë të jashtë dhe konshme, po ajo që mua më mbetët në shumë qefë se kishtë e gjërë bërë, në ka një një një, një që ku kam pasur prapë për regjizorë Osman Mullen, një cikl për 24-25 emisione që kemi bërë para 5 vitesh të mos gaboj, historia njësë këtu, që mërë në gjithë shka që kështë njësur brënda, a, a i shte një talk show, do më të një emision me tëftuar në studi, po edhe me gjërë artistike, me një band të vogë. Që një knaqër edhe ti vetë, për vetë gjithave. Po, naturisht, bide, nuk e shpreja knajsin, së të më shkallën e sajtë lartë, se mund të këshim përsëritur ato episodet e mbasa sajtë. Kështu që, Do më kërë ka qenë një moment shumë mirë që unë e veqoj. Uh, Ashtë i rëndësishëm realisht fakti që njëri ju duhet jetë dhe moderatorit duhet jetë shumë, do themi, i, i qetë edhe i natyrshëm gjatë kohës që drejtonë një spektakel. Për shumë, janë të bukra e historitë, më kam drejtuar për shumë fushata sportive të kampionatëve botërore, në të, të ciklet që bëhen kur rëtëshëja kishte... Që në, në live, po. Po, që ishin çdo natë, çdo natë ë uh, uh, këtë punë kam bërë në News 24, një herë do mendoj që ishin çdo natë spektaklet e vona. Por shumë mbaj mend kemi pasur atëherë një herë gjatë një natë, ishim të lodhur, uh, ishim uh, të një nuk të nuk të nuk nuk pengoj nëse them një dy momente të bukura. Jo, jo, absolutisht. Jo, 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 absolutisht, pa problem e... fare. Pa e mund, ka qenë studiot e radio televizionit në atë kohën nuk kishin, studiot e madhe nuk punon të kondicioneri. Ka qenë korik, imaginojnë sa ti mund të ishte të mbërë të 20 grad, shtuar në ndryqimi i jeshtë dhe konqëm. Që, që, që mund të këtë shkuar shetë, pa frik 25 e lartë? Po, dhe unë un kisha, një nga gjetjet që kisha një televizionit, kisha kërkuar dy uh, kartona uh, gjyqtarit Albano Janku të futbolit. Kuqin edhe jeshilin, po? Dhe të kuqen dhe, dhe dhe jeshi nuk ka, nëse keni shpikur, të verdin. Të verdin, s'ka problem, jeshini në thej mund, e them për qefin tim. <laughs> si në parlament. Kjo është gjedje. Ashtu, dhe kisha marrë kartona dhe, dhe gjoja në kartona e herë pasere në studio. Një që e të pronte në të verdin, dhe, dhe më thosht e gencë fuga aktori që pati dhe problem para visa kosh, ba e mund gencë si i shte bërqull. Që e përshëndesim fort dhe i urojmë që të ketë shëndet plot. Genci më thoshtë më bënd të herë pas gjatë kohë që si frisnin tjere, të dhoshtë e mua, amon më pur, më nëzirë i kartonë më bërë, më nëzirë më se vdi atë të danjash, të jashtë. <një> më <të> nëzirë kartonin. Po cili i nëzirë, të nëzohet, kuqin, apo të verdhen, apo jeshilin tim? E mi i dhash i eshilin po, atë. <të> dhe në qërë dita e femrave, thë që ta urojë kështu, po jo. Batutën e rralë e ka thënë që gjitha dhe, dhe Skander Salaku, një ikon e humorit, e kisha dhe Skanderin atë në studio, po kulonin djerës. Pa diskutejmë, Dhe në një moment siç po vinte historia thotë Skënderi, nuk e di, po flisti një nga specialistë të futbollit realisht, në ku, dhe ndryshon Skënderi thotë, më fali thotë. Urdhoi tash Skënderi fol. Më duket mu tha apo këtu bëm pak ftohtë. Jo, ja tash nuk të duket, thash është totalisht është ftohtë në studio. E prandaj se mendova se e kisha unda si stot, e, kësut, <laughs> një ide të ftohtë. Ishte kështu dia. Kjo ka qenë një nga historitë, pastaj më. Po oh, zoti ma. Po në atë periudhë ka kishë një një nga specialistët e studiës, po që unë e maja për zhurmus në studiët, se ishte Artur Krantja, një trejner interesant, po ishte zhurmus, është djali Mustafa Krantja, së dhe vlajer Mir Krantja, së ishte futbolist të tre, trejner, po shumë zhurmus në studiët. Do më dhe nga ta dhe turin e mbaja gjithmonë për të bërë të rëmuja, se ndërhyn të bënd të... Që të kryon të, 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 të atmosferë, që të kryon të atmosferë intensitetë. Dhe një nga tonë të turit duhet të turi, ikin të rëshqit, dhe pas t'i ikin një tre dit nga mua të prish pun, ta që më dhe ikin, po si dhe ikin, ta që do të nëzirë karton, sot. Edhe i në zora karton, i thesh, kërande e është era tret që më bënd debat në studio, thesh, nuk do vish. Për tre dit, për tre net nuk duhet vish në studio. U i kur, do. Dhe... Ta që ku shkoj me pushime më një muaj, që me një nga ishë ministrat e kohës që ishte po aty, në ato hotel dhe i biri kur më takoni, në ta më në komisashtu më gjesë, që është e, që ka që se i kujtohet fakti që ti ke nxjerr tur krantën nga studio, thotë si e ka nxjerr turin, thotë po jo, por i dhe, nuk e nxjora. Nuk e nxjora me qëllim, po ai donte të bënte ca pushime, por prandaj ishte puna më. Kjo kjo <sistur> kjo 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 ishte domethënë një nga periudhat më interesante. Pastaj një nga këto të ciklet e tjera kur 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 drejton se këto kanë episode shumë interesante. ë uh, kur drejton kështu me krijon një atmosferë të ngrohtë, por shumë gjithmonë gjithmonë kam pasur idenë që të kemi një njerëz humorit të studios. Sido që të ai duhet për ta thyrë me i batut. Mbaja në një cikël Costa Camberi për shkakun, dhe po flitej për ë uh, mos gaboj një futbollist portugez, nëse është Rui Costa po tjetri, ishte një nga ato fushatat. Tani shikoj Kosën që gjatë gjithë kohës më bënte muhabet me djalin e internetit që jep të lajmin e fundit, gjithë kohës Mundojmë, i mundojmë të tregjë vëmendje me sy se flisë astrita fizikë, Kosta atë ne vazhdojnë të. Në mundojnë të rrëve dhe i thema fizim, të fizim. Kosta, ti që amendimi ke për këtë? Kosta se si kishtë të mundin fare se që po të thujë. Se si, ishte si i përshëndrua për diku tjetër, pa? A. Për këta, i thë shumë për këtë që po flasim. E pra ta, për atë që po flasim, e për të që po flasim vërru i kosta. Që amendimi ke ti? Shiko ta, këtë ashtë ta, do me thënë po ta shikosht ta nga një këndvështrim tjetë dhe kytha është, do më thënë, është njëri i keqë, Катя, блюда из-за скетча тракторов. Их штуки. Натили конвештрина по косту. ta qoj po nuk i dilte në asik kënd. Edhe tha, po u mendoj ta është njëri i keq, edhe ta mbyllim këtu tha si mua bëta kaq. Oza. O sa kemi çeshur në këtë emision. O zot. Mirë i dashur, mirë i dashur Gens, në të përgjithshme në gazetari, pra diku je diku sa vite? Diku je i pozicionuar diku të 20, 30, 50, 20... 30 e pak, shiko mund të themi në 90-të, nuk kam filluar fillimet e mia të para. Do wow! tani bie 30 e ca vite, domethënë, po po, un kam filluar 34. në radio si student. Do 34 vite, po, 34 wow, vite. fantastike. Uh, Genci, aktualisht, aktualisht je i pozicionuar ku? Me çfarë po merresh aktualisht? Kuptohet në gazetari, nuk e vën dëshim fare, pa. po e kam fjalën ku? Ku je i pozicionuar aktualisht? Pra ato persona pa. që nuk e dinë. Po, un jam un jam duhet të them diçka që nga këto 34 vite rreth të themi 28, 29 ai kur i kam kaluar në radio televizionin shqiptar. Domethënë, kështu që edhe aty jam më ndë, por jam dashuria më e madhe. Po natyrisht do thash një pjesë të madhe të jetës time kam kaluar midis rrugës së Elbasanit edhe bile edhe futjen e familjes Popa në ambasadë që ishte pranë shkollës tonë në atë kotë në verit e përjetova live, aty ka qenë, ku kështë ambasat amerikanë, sot ka qenë ambasat e italianë, aty u fut familja dhe ishte izoluar. Dhe kam përjetuar shumë gjerë, kështë që që gratë rezino mbetet natyrisht dashuria e profesorit. Mm -hmm. Ëh. Po a nuk të ka të tunduar genc i si dashur ndonjëherë ajo ide ëh uh, që të jesh në një televizion tjetër kombëtar, uh, nuk dua të përmend emra fare që ndoshta pagesa mund të jetë më e lartë e tjerë e tjerë se sa televizioni shqiptar. Pavarësisht se televizioni shqiptar është një i vetmi dhe i pazëvendësueshëm, por e kisha fjalën nga ana ekonomike, nga xhepi xhepi. Si do ja bëjmë xhepi tani? Aty ka thënë një nga presidente e futbolit të Shqipëri që me këto shpenzime që po bëjmë tani, a i kështë e fjarën për lojtarët, por ne po e për për përgjithsisht për ato që çmime që kanë arritur nga gashku xhepi i ka, ka thënë ai tek çorapja, domethënë është zgjat shumë xhepi drejt portës. Por megjithatë, Uh, kjo nuk do të thotë që uh, të kem ndonjë, do të thonë, un kam provuar të shkoj në privat, por jo të rigjja, duke jam përshtatur dot të them, nuk jam djegur. Se i dashur Genc, kush dallimi i televizionit shqiptar me gjithë televizionet e tjera, me qenë se ti ke punuar në disa televizione jo për kohë gjatë, një vit, një vit, dy vite etj etj, por je je rikthyer sërish tek dashuria jote e përjetshme. Tani, po më? televizion për televizion është çfarë ndryshimi kanë? Tregu pak. No. Përveç se është televizion kombëtar, shtetror, njëri dhe dhe të të gjithë jetë janë privat. Ku në ndryshimi tjetër? Nuk e di, varet si ndjetë një njerë ju, të këj profesion ju në është që duhet të jeshtë mbushën nga brënda. Nuk kam arritur të mbushëm ati ku kam shkuar, më është dukur, uh, kam shëtitur 3-4 televizione një gjatë një periode i 4-5 vjeqare, tem kështu dhe me dy shkëputje, dhe prasë e më rikëtyrë prapë. Do me dhe betër, nuk, kam, nuk kam rendur pas asaj pagese shumë të mirë, por kam parë më komode faktin që të jem këtu në këtë institucion ku ndjehem mirë, mbushan, bojë, më bushëm, bëjë të që duhe dhe profesionalisht, dhe më dhënë, dhe të punoj nga pak edhe me brëna medjes, naturisht, nëse nuk kësë e sekret, për shë zërim është në gjithë në shumë dokumentarët e eksplorit, si kretë e mëdhaja digital, për dhe në vëndet tjera, dhe më dhënë, dhe më dhënë, dhë të bëj nga pak, por këtu ku jam, jam të themi, brënda asaj mureve të shtëpistime, dhe i Bravo. bëj gjërat më... Bravo, fantastike. ...më... më dhe aktualisht mere me dokumentarët dhe reportajët. Kam i tre nga ekrani, dhe më dhe në ka i luj pjekurie, se mu mendoj që dokumentarët dhe reportajët e një mund të bëjnë një mosh, kur ka kryur një bagajë që mund të bëjë dhe kam realizuar... Kupto se si jo gjithë mund të bëj reportajë edhe dokumentarë, pa diskutim, është e pa diskutueshme. Dhe të lutëm kënë si mire të... me të pak i dashur, me falë sëri që të dëpresë, <laughs> me të pa. pak i dashur, uh, ato, uh, si arrinë që dokumentarë të tu tjenë gjithandej? pa dashur të përmëndim emra uh -huh. se ku janë se ti sa për i përmënde. Tani, me trego pak si ja, t i arrinë që ti ti i pozicionuar pikrisht në të gjitha të kanale e tjere tjere. Ne i dëgjojmë zërin tënë gjithë në, në shumë dokumentarë, të është ti nga të rego pak si. Jo të gjitha janë ashtu si shë duke, <gjë> të më dhe se përshë e ka, të më dhe idea është gjë... Jo, ato ndoshta nuk duken, po dëgjohet zëri i genë si mira, jështë i, i pasë dhe mëndësueshëm. Êshtë të vërtet, jo, shiko, është kjo merite e zërit, Vera Grabocka ka thënë disa kohën e thëmë dhe jërë me humor, pa thoshtë, që, uh, e thështë e që genë si ka zërit në Balkan ishte një farkoj që gjitha spotet e spektakleve të sa i donde me zërin tim. Ka një të vërtet, që zërin im është ka një timër të veçan dhe mënyrat lezurit përse është e mirë. Dhe kjo, unë e realizimin këtë dokumentarëve kërësori kam këtu, pastaj se bëjmë diqka tjetër dhe se kërkohet zërin për ciklet ndryshme... është diqka tjetër, tjetër, tjetër natyrshëm. Shohën të, të mundët për mund të ndjerin Fatus Bajaku, që ishte miku im shumë mirë, bërë një cikl vrasjet e më dha, të shqiptarëve, që nga vraset e Sat Pashës edhe gjërat që kërkoi zërin tim, dhe ai transmetohen digjital, kupton? Jan do sipas kërkesave që që vin, mos përmend gjëra të tjera, do të thonë se është momenti për të përmendur, por që kam kërkesë për zërin dhe prandaj detyrojmë që ta hedh zërin dhe ndaj. Ndërkohë që ka, pa diskutim, pa diskutim, më normale. Më së normale. Ka dhe ka pastaj edhe realizime të dokumentarëve për kanale të tjera ndonjëherë dhe sidomos Uh, vitët e fundit ka qenë një, do më thënë, uh, të themi uh, një, një pjesë e dokumentarëve të mi kam prekur Kosovën, Macedonin, me njëjarët në ndryshme, unë kam, kam prekur që dokumentarë historinë e Sanë Prishtinës, dhe për uh, Macedonin, do më thënë njëjarët e këtida, kam zbuluar gjëra interesantë, për përshu se, për unë në themi kemi një mirdit në këtu, po është një fshati vogël uh, afrogostivare që quetë mirdit, dhe aty më thuaj përshu unë që dhe me kanë kryuar disa mirditori që kanë ardhë, kështu e mbanim vetën pak të natatë, dhe në dhjozë zyrtarisht, aman, po qëhet mirdit, ka dhe një taber mirdit. Po dhe, aktualisht dhe që, qëhet mirdit, pa? Mir, dhe, ka, ka detajat tila që më kanë gatsëmuar, kam realizuar në Kosovë shumë pas taj dokumentar, kemi qënë më vjen keqë për një dokumentar që kishëm realizu, që gjëruam për izbër e tini e ti, po që në humbën pamjet, da ishte... O, oh, sa gjëna, te... po si u humbën pamjet i bekuar? Ne kemi gjyruar, da ishte një, një mrekulli se kam gjyruar... Po që fa ndolli me pamjet, genci? Që fa ndolli, që ndolli? Ndo njerë po e në listarte të kompjutrave në radio televizion në aty, ndo dhe një dhe ufshin shumë gjera përfshi edhe... U, uh, sa gjëna, Dhimbje një... Sepse edhe mua me kam dollë pa diskutim është dhimbje e madhe, a carohësh nuk gjënë fjal të lerasësh shashtë. Po sepse ne kemi gjëruar në mes të dimrit, kemi gjëruar në urën ku u në Podgoricë, kemi gjëruar dhe historinë si u zhvarros si u sol në Kosovë e shtratë dhe kemi gjëtur dhe hoxën, i cili nuk jam i sigur nëse jeton më që e kam bajdur në shpije e shtratë buletinit, vonë, dhe risa t'i gjenin një vënd dhe kur të përcaktoj e që t'a mamë që të të, të varrosin. Ishte një histori shumë interesante, po këto humbën edhe pastaj kjo më ka mbetur. Do diçka dolli, s'ka kthim pas. Ginci, në përmbledhje të gjithë punës tënde 34 vjeçare, sa dokumentar ke realizuar deri tani pak a shumë? Ose sa reportazhe, ose sa emisione. O, Na jep ndonjë shifër që të orientohemi edhe më mirë i dashur, të lutem. Mund të them rreth 200 do që wow. janë të realizuar. Wow. Sepse edhe tani që punojmë tash, këta nuk janë tamam dokumentarë të mirë, un përgatis të se gjdo javë nga një reportaj ose dokumentar që kanë të bëjnë, sepse në kërkohet, të i do të bërë E kam qarë nuk bën do të kaq shpejt të bësh reportazh dokumentar çdo javë megjithatë kërkesa është e aty për momentin, kështu që po prodhoi, do të thonë mund të kem prodhuar që nga janari deri tash në mars që jemi të paktën 10. Do të thotë që fillim marsit, kështu që do minutazhi për afërsisht një një dokumentari sa është të lutem. Shiko, këto variojnë... Apo këto i kej tomrat, me mi minutajët të të ndryshme? Midis 20-30 minuta kanë qenë shumica, do se nuk kërkojnë... Bravo, fantastike, fantastike. Kam pasur pas edhe dokumentar një orësh, kam pasur dokumentar, nuk pun të shkoj e gjatë dokumentar, dhe më nke 50 minuta, është pak i lotë Por këto e në raste kur ka pas të themi porosira dhe pak privatisht për të bërë në dokumentar, se kemi edhe porosit të tila për të bërë dokumentar. Pa tjetër, si që të urojmë i e... gjithë shpirë që të kesh të tila përësira edhe, edhe më shumë. Të lukë përë. Atë keqen, atë keqen. Genci, të shkputemi pak nga gazetaria, do nga të rego shpet e shpet, sepse uh, kemi filluar të kalojmë limitet të kohës caktuar, ti e di shumë mje, për s'ka problem, sepse Genci u mjera një herë e kemi në intervjis, nuk e kemi shumë shpesh, ma di shumë rallë, kështë që për, për herë ta, jenë Albu Kejtivi që unë falendore për zemërsisht. Pa, pa. Faleminderit. Ma thuaj edhe një herë, më thuaj edhe një herë se nga entuziazmi që më mori dhe mua në moment nuk dëgjova pyetjen. Apo ka problem, nuk ka problem fare, përsërisim tani. Ja, po thoja që të shkputemi pak nga gazetaria. A do na tregosh pa. pak një ditë tënde normale? Po dita ime normale shiko, ne uh, mua më ka ndodhur një gjë uh, shumë interesante lië, domethënë, unë jam martuar vonë. Do të thotë unë jam martuar kur isha 42 vjeç. Që nuk më gjeti. Dite... Jo, mërgi, të... si, po si je martuar vonë. Qfarë thot italiani të lutëm në lidhje me 20 vjeqarët? Mi, mi, oke, okay, dhe korta, nuk është të vetëm e i që e thot, problemi... Po të lutëm jë... tani, do e themi dhe ne, do e thoi gjithë bota, mos e kej problem fare, po si qënë ka bon, vonë 20 vjeq, a thua ti? Jo, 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 që këtu nuk është nuk është vonë, nuk... ka, ka, ka i bukuria jo vonë, do të thotë... A, është të dehet keqen, na trego okay, pak një... më qënë se hyre në këtë temë, si do martesa jo të ku njohë me bashorten? Me që nëse më doli këshu në para prit. Shiko, bashkërote ishte në një rrët miqë, dhe më thënë këshu këshu në E përshëndes fort, e dashë përshëndes shumë. Nuk fletë se ka shkuar prapë në dohën tjetër, nuk do të digjojtë. Po përgatitet! O, zësë i më knaqe. Arta e dytë uroj që të mos i kaloj limitet si stuat i <laughs> <laughs> Si të gjithë para, parë, okay. Mida, Mirë i shpejt e shpejt nga të rëgjot diçka nga fejesa martesa jote e vonuar, <laughs> nëse mund të themi këshu. Po, po, domethënë ka ndodhur historia ka ndodhur brenda një grupi miqsh që kemi qenë gradualisht historia ka, ka, ka nga shoqëria ka kaluar në dashuri dhe pastaj kemi vendosur që të bëjmë hapim uh, kryesor, por me kushtin që të mos bënim dasëm, ne nuk kemi bërë dasëm. Kur vajza, kur lindi vajza dhe ka bërë një vjeç, atëherë kemi bërë njësi si uh, dasëm, sepse unë e quaj një çik, të mund, si mund bëjmë të shikot <laughs> <laughs> <Dita ima. clears throat> okay, po, në histori. Ne thua Okej, po na drego pak emocionin e çernërit baba për herë Si ishte e emocioni e, kur more në kra e të të parë? Po, më duke pak e qudiqme, dhe pasaj kishe një miki imi që më tërshet, përshu do të filloj, pasaj do shna, të filloj shnatën të kontrolor, se mos i ka ndodur gjë, mos e merë kush nga dhomë, po, do njëre gje e vetën, jo, me këto ide se mos i ndodur gjë, jo, mos e këne këto. Do dhe ka qenë shumë interesantë, në, atë ditë unë kam takuar edhe më, duke pritur këtë këtë materiteti i rria të kun vindi gruja, Lind i vajzë, po që lind i gruaj, do kam gjetur kam të kuar vasën tolen. Uh, profesor Vasën që i ulën kafe, çka ka, po shumë. I them ose merr me kaq, merr me sportivitet i mashkull, jam të marr dhe të skuara kam qenë tip sportiv gjithë jetën, prandaj është problemi dhe shumë. <laughs> Ai një gjë Asgjerojmë një qik historinë e, me qërtit e gravët, kërëmë dhe ke vjera, të më të mbaj që kur kam qu gruan, se më thanë që nuk duhet me njoftu vjerën të të gruja, do më që është tje, kam quar natën, do më duke u gëdhirë, realisht, dhe pas e erdi vjera, po vjera është pak alarmante, duke u orë, duke u marë me këtë histori, do më dhe edhe i të kap doktoreshën, se dhe doktoreshën ishë një një orë a joni, i thesh, okay. dhe i thash i thesh, i thesh, i thesh, i thesh, i thesh, Po s'është mirë, po më tha, bën një ndër maheshti, më, më, më tha nga spitali, po tik, po shpejtë. Mosinë, të shkëdërfaq. Could you use that? Could could you tell me the story? Po tani sa ditën, se tani sa me këtë sepse janë smitën e të, të, të vëqe. Domethënë okay, janë shkojnë, okay, shkojnë, okay, okay. shkojnë në shkollë. Okej, oke, oke. Që nuk është çmare dhe detyrohem që me makinën mëngjes dëjohemi me më alarm shtpi, është rruaj i zhurmë madhe e çojë mëngjes Lëf po ke qonti, vajzën e para, lindi vajzë, a pastaj u bë vajzëa me motor apo me vlan? Po po, vajzë përse është djali, në kam në një djali. Okay. Vajzë është 12 mëdhjetë për 13, më djali është 10 për 11. Oh, ti kesh me jetë. Puthi shumë nga nga ime, për që a i fort. Uh, po pastaj, diçka ti pak si delikate i dashurgenës. E ndan do të emocionin, dashurin mes vajzës dhe djalit? Ja, nuk mund të them, nuk mund të them se fëmijët janë një lojë. Tashi, duke qenë se si thonë që vajza i ka raportet më të mirë se si me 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 me, babain, por un kam të dvoglin që e kam i çik më afër vetes, se edhe djalë edhe sportist, kam mësu dhe sportiv, domethënë ka do të sporti një. Kam mësu dhe çik këto batutat e babës nga një legjendë oh, sa gigant. Po, më pëlqen shumë. Ti ke shme jetë ka, me shëndet, edhe me qdo të mirë tjetës se nuk ka rëndësi fare, është rëndësishme që tjenë mirë është e rëndësishme që Dulli. të edukohen mirë edhe tjenë personat sukseshëm në jetën e tyre. Mirë i dashur gjenëci, ne kemi përgjithu nga një arkiv 2-3 milion, 5 milion fotografish, kemi përgjithu vetëm pak sa të lutëm mos, mos më para gjyko, për përgjedin time që kam bërë, kështu që unë jam munduar të përgjed disa fotografi, disa momente kërësore nga gjirimet e tu a anën barbote. Sa vend dhe kështë titor o genzi, me qëra fjala, në sa vend dhe na ke shëtitur për të realizuar në, dokumentar atjeri e i këtu atje. Se ti gjithandej? Jo, jo gjithë për dokumentar, po mund 30, të jenë në rrët. 30, që i kam shëtitur, bo, kërësisht Euro, okay, në, kështë, në Europë. Oke, në Europë, vendi që të kalën mbrejsa më të shumë cili ka qënë? ëh uh, shikoj natyrishtje Parisi sepse Franca u kam shkuar shumë herët në Paris, domethënë për shkak të djusë, kam qenë shumë herë sheherit. Kuptohet natyrisht, kuptohet. Për shkak të djusë më çuan shumë herë rruga ime e parë ka qenë Parisi, domethënë kjo është dhe pastaj kam shkuar edhe disa herë tjera. Okay. Franca ishte e zeta e Europës për ato Tirana dhe për shkak të zërit tim aty pash vërtet që kisha, është më thonë se gjithmonë ka qenë viti 93, mos gaboj edhe dhe dhe të të si këthehe shtinë Shqipërinë, dhe ko për ikin me anë njëtër, për që të bëjë, nuk mund të bëjë, dhe se kam ambientin tim atje dhe këthehe, mi shë shumë miri, dhe them që aji është vëndi ku e shofë më mi, po prap nuk jam tipi, disi si jam, jam pak tip dëmbele, nuk, nuk është Pak tip dëmbele. Pra ndaj nuk e emigruar ndër njëherë, nuk të ka të nduar e ideja që të emigrosh dikua, po ja. Po sa që është në Francë, për të... shembul. As njëherë, as një asë njëherë, asë njëherë. Asë njëherë, e shohë, se je pak ti debel, sa po e the? Edhe atëherë, unë punoja për shumë në, në Zvicër, në Radio Në Internacionalit Zvicër, se edhe atëherë që i këpër shkatë gjus, kam shkuar në radio, në të kohë, dhe kam dhe një dy muaj, kam shkuar prapë muftuar, prapë vitin e arqëm i muaj tjetër, edhe më thoshin, edhe këto, si ka mundësi, thrinë të, të ka vëndi jotë, më të shi në vinë edhe nuk duan të ikin, të shi për qarë dhe bëjo, nuk, nuk është se do kemë shumë mundësira këtu, kurse ati e kam ambientin tim, mund më përqen të vi, por edhe të lërgojmë, nuk, nuk e kam parë vene në atë kohë, që t'isha shumë, do Po tani, e, jo, pashtu, jo. A... tani jo, jo, tani jo, jo, kuptojtë. Mirë kalojmë të këfotu t'i dashë shpejt e shpejt, do i komentojmë zbashku. Grupë artistësh, njëri me figurë se tjetëri, personalitet e shpejt e shpejt për shkrimi për këto foto, të parë. Jo, kjo është, kjo është një koncerti fund vitit kaluar një nostalgjia kryshlindjeve që e kemi bërë në qytetin e Gramshit, i kam bledhur unë këta artist, sepse duke pasur një me ta, për shka këse është miku im kërëtari bëshkit, gëna i kërkon të të bënde një, një koncert nostalgjik. Dhe unë bëda këta këntar dhe i qova, është momenti në basë koncerti që i kam bledhur. Bravo, me përqenë shumë i përshëndes, por gjithë janë njëri me mirë mjë se tjetëri. Uh, Kalojnë tek një tjetër personaj, personajet shuara. Kus jam me Osman Mullën dhe Shpëtim Saracin. Edhe me të madhin, Shpëtim e me të madhin Osman, po. Jemi në mbrëmjen që Federata Shqiptare e Futbolit organizoj me rastin e ardhje stranjerit Sirvinjo, që është tani që bërë një, ishte një risi që mblodhi personalitetet të artit kulturës, ku isha dhe unë iftuar dhe jemi një tavolin të përbashkët, dhe ka ardhur pak më vëndët Silvinja në këtë kuar. Por më përqen mes dy shkodranve, shpreja Osmanit që do të deli zotë <tishtë> vetit. <tishtë> he, <tishtë> he, he, mi e mi, mirë ti. E, me kënë shkodran, ta në i ba në ho, gëndës. Në <shani> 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 kam përruar me të dy një kohë shumë të gjatë, dhe më dhe sidomos në I Osmani... përshëndes fort të mrekullu e shumë të dy. Po. me Kozma dushin. <shani> <shani> me Kozmon. <shani> Kemi qenë përgredet së tu, edhe këtu ka qenë një koncert. A i shikimi shpreja... ytë pak i që ditëshëm, pëse kështu ti? Po, Po, sepse ka Kozmaj një shpreje që thotë, ti thot, je njeri i mirë, po ndjekë rrugën e gabuar. Për ndaj kam parë është ka të... A, stënjohë... u, qa të thot kjo? Shkur Shqip, të shqipë dhe nga të regosh pak pëse ti ndjekë rrugën e gabuar, në qarë se inësi e ka shpreje Kozmaja a këtë? Si pas tia, i ka disa aksioma që i ka të përcaktuar akshu edhe i thotë të pasere. A, i thot, uh, ok, për shëndesim <laughs> e të madhin kësë <laughs> fort e fort. Kalën të këtë fotoja tjetër më falën e përgjeder, a rajë këtu? Këtu jam po, në një rikëthim në Radio tirana, kam qënë kam bërë një cikën në atë rikëthimit të tua të shumë të ajdashur. Erë pasere në radio, kërë i këthe embile <coughs> edhe e sikleta e radio si u fletë tirana, më më dalish, janë akome me zërën tim të bëra para 12-13 vjetës. Dhe dhe po këtu ka qenë një cikën që jam këthyër para disa vitesh, kam bërë ndoshta një muaj një cikën, që ishte i përnaqëm dhe pastaj ka... Po, po që mbetet një dashuri e, e jersë zakonçme dhe që naturisht një riu ka, ka nevoj gjithë pun t'i këthejet. Pa diskutim, pa diskutim. Tek... Vijojmë shpet e shpet i dashur, gens tek një tjetër moment i përgjedhur, besoj që do të pëlqej. Po, nuk e kam pamjen shumë të qartë këtu se cila foto është, sepse ekrani më është bërë pakës. Duhet jetë në Zvicër, Po. Kjo është foto e... Bravo, po, është, bravo. Po, po, kjo është qyteti ku kam qënë së fund mi, kam qënë uh, është shumë pranë zyriut, uh, është një qytet shumë interesant, i vjetër... Shumë karakteristik. Ka, po, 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 dy që histori uh, 600 vjeçare diçka tilla një histori shumë interesante aty vjeçare nuk nuk kujtohet tamam por di që këtë, këtu ka një ansambël të jashtëzakonshëm të shqiptarëve që është ansambli Vatra dhe kam qenë i ftuar për tyre për të bërë një dokumentar që do të jetë gati në 30 vjetorin e krijimit të tyre dhe prandaj kam qenë edhe në, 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 këtë qytet Bravo. ku kanë bërë të fund me një orë signifikative Bravo, bravo, bravo. Ktu një tjetër moment shumë interesant, është një bus. Po, Kjo është në Belgj. Uh, qytetë që diku ne nuk e njinim, po tani ka fituar infrastruktura e një lloj uh, bukurie të jashtëzakonshme, të themi kështu, sepse edhe janë gjetur atë. Ka marrë zhvillim, po. Edhe uh, sa mi frashin e kanë vendosur aty sepse ai diku ndronte të bënte një kryeqytet në këtë zonë, nuk ka thënë për Belçin, ose thon shikohet her pasere në vëndë ndryshë, sa so, mi frashe e donë dhe kërë qytetë. A i ka thënë për një qytet që tishte, kërë qytetë i Shqiptarë, imaginoni në atë kosë kishtë Shqipëri, ishte për ndërë Osmanë, në kohën e sa so, mi frashe, dhe Shqipëri atë të kërë jo, duhet një kërë qytetë tjetë në kërthizën e vëndit. E Shqipërisë qytet, qytet të bukuri, liqene, gjërë, i ka përsektuar, i shqitë i Shqipë, gjërë të tjerë, edhe që mund të quetë skëndër por si vënd, përshkrimi sa miut i bjetë tjetë belqë, përna e ta e mbajnë aty, ti tjetë diku aty rrëth asaj zone ku sot është beshë. Do me thërë një të veçantë edhe vendosja e bustit, me përqen shumë. Po, po, prandaj, prandaj. Ka Kalojmë shpejt e shpejt, wow! Po! U meraj! ju jo siguroj që s'kam lëtë kur me komtaren. <gjohet> <Kjo është, gjohet> po e dim, me siguri e dim! Kjo është, kjo është nga e mbromje që të thashtë i federatës, ku federatës ishte përkujdesur që të gjithë fëtuarëve. Bravo, e, saj, bravo federata e futbolit, bravo. Me emrin e tyre. Shumë e bukur kjo, një kujtim shumë i veçantë, më pëlqen shumë shumë shumë. A ky është ambasadori i Kosovës në Tiranë, po? Në Tiranë. E, e përshëndesim. Por është edhe kolegu i gazetar, sepse kur kur u mbyll televizioni i Prishtinës në atë kohë nga Milosheviçi, një përthamë me ti erdhi në Tiranë dhe filloi të transmetonte nga Tirana, pasi që filloi edhe lufta ishin këtu gjatë luftës. Durmishi ishte një prej tyre, sot është ambasadori i Kosovës në Tiranë. Po, patjetër përshëndesim fort a kalojmë tek një tjetër e, foto e veçantë. Të gjitha fotot janë veçanta, po kjo është një tjetër për atyrat të veçantave. Bedriu është një aktor Mitrovicas, nga Mitrovica, por që nuk e njeh njerë për Bedri, po po e njeh për Ismail Qemal. Ismail Qemali. Unë e kam takuar shumë herë, duke para që para 10 vite, shtë në thaj që kam 25 vite që bëj Ismail Qemari. Së e takuar kështu si qishte, duke i veshur si Ismail Qemari, dhe këte e mbante me vete kudo, e mbante me vete kudo, nipi strënipi i sa bulletinit, gaz bulletinit, dhe janë kudo ku shkojnë, betri është gjithmonë kështu i veshur si Ismail Qemari, dhe i bimbojë wow, si Ismail Qemali. Wow, sa, sa, element, sa, shumë interesante, sa e veçanë kjo. <laughs> Falemderit shumë. Falemderit. Uh, një tjetër uh, person i veçant, një studio televizive, uh, të lutëm më ndimo pak i genë si dashër? Kjo është Fjodora Fjora, një gazetare një orë në Tiran. Ka po, e përshëndesim Fjodora përri... fort, pa tjetër? Po, po studion, në... po doja të thoja studion, nuk e di ku jeni këtu. Në ishtë Ishte në brenda radhë drejtorit shqiptar para 3 ah, okay. vitit. Right. Në atë kohë ishte drejtori i prodhimit, ajo po fillonte ciklin e ri. Ky që në momenti që kishim bërë përgatitje dhe po për bënim provën për të filluar ciklin e mbasdites, si do të drejtonte Fedora dhe që e drejtoi për dy sezone. Fantastike. Tani nuk është. momenti i shputur me një me, me dy bukuroshe, me misin e parë shqiptar me Valbonën. Po, seriozisht. Bukuroshat tjetër. Dhe të jetër ashtë kolege e imi ka punuar dikur e tira të në radio, ato punujen në bashkë, imi takuar para rradi televizionisë qiptar. Punojnë për një ciklë, besoj do t'jene shpet dhe këto në ekran. Bravo, Parabona i përshëndesim fort. Kallëm të këtë, diçka ti të rrëpërshqedur? Mirush Kabashi, a kjo ka qenë një nga fotot që e kanë marrë dhe portalet në atë ko, sepse e kam takuar Mirushin pak ko, pare, vit, pare, në dështë e një vitë, në dronte të një vitë. Kur, kur e kishin kur kur portalet e kishin nxjerr të vdekur dhe realisht ai thirrje e kanë bërë dhënë një status në atë. Dhe këtë pastaj e kishin marr portalet të status dhe e ka qarkulluar. Do të tani po të kërkohet. Pa patjetër. Edhe edhe kur u ktheve i mos je hije, fantazëm, do të shkojë vjet i, do të bëhet të famshëm, pa dhe dhe njerë nuk e besoj as vetë ta që jam gjallë në të mu bë hajde, po <gjë> Mirushi. Po Mirushi ka qenë shumë tip interesant, unë kam punuar me të dhe ka pasur dhe disa batuta që unë një të rashgoj edhe sot që më kanë përqyre shumë, për shumë një nga për ta, për ta trajtore me humor, se i ka qenë edhe aktori tipit humoristik më shumë, parësi se u bët dramatik me interpretimet e poemave të famshme të ti. Po, me, me, me vonë, me kalimin e viteve, po. Po që i përdorim bash një nga gjerët brilande që më përqenë nga Mirushi është me humorë. Gjithon kur takohet, kur i takohet dhe thotë, Uh, farendet ishte knajësia juaj. Nuk është një thoshtë ishte. Nuk thoshtë knajsia ime, po, knajësia juaj. Shumë e veçanë kjo. Nisaj praza që unë ja kam bajtur. Po, shumë knajësia juaj. Pa, ishte knajësia okay. juaj. Të të jalsim dhe ishte knajësia juaj. Ishte knajsia juaj, pa tjetër. Ok. Ta, është uh, kërëministri aktuali Macedonisë, Veriut. Macedonisë Veriut, uh, uh, Po në atë kohë ka qenë kryetari i kuvendit, u zgjodh Talat Xhaferi mbas një zhurmë të jashtëzakonshme. Unë kam qenë i pari që kam intervistuar në atë periudhë, sepse ishte koha që arrifja shumë e qetënin dhe i kam shkuar në shtëpi pa u zgjedhur akoma kryetari i kuvendit. Imagjinoni pastaj situata që u bën në parlament, ju u rrazi atë dinsela etj. Dhe këtu kemi dalë në një kafe afër Gostivarit, Uh, sepse do më thënë gjithmonë më lejmonën të kur kishtë në gjari e gjëra dhe shkoja, do më thënë, në atë periud. Tani që është bërë kërë minisën, gjërat kanë ndryshuar, në do shta për në atë periud ka qënë në gëgja interesant. Jo, jo, edhe tani është interesant, po më varet nga kënë vështrimi, këna cia juaj. Pa kjetë, si puna kostës, këna cia juaj. Po, falim dejt, hëtë më është atë keqen. këtu, a, ah, sa fote e bukur. A, ah, kjo është një nga perlet fjotarët. E jugut. Fjotarët po djarët Filtarët, jo, këta janë të Gramshit. A, Gramshit, më falë, kërkoj ndjes. Filtarët dhe Gramshit, ta janë, ku në kumën kam bërë një tekst diku, këtë them duke si ku kanë dalin, si dalin nga legendat. Dhe janë akoma që kanë betur ca njërët pasionant, që aty, dhe interpretojnë atë tamën, në atë gjërët, dhe i ne jemi në në maj të, të, të një mali aty afër Gramshit, dhe aty ku duke si ku kishën dorës të qoftë edhe të morin në një ranë, po edhe valamarën në këte që të nga fërë, që të që një vëndë shumë interesant. Dhe këta janë uh, ndratat vetmit që kanë mbetur nga kjo traditë e jashtëzakonshme, kjo është pothuaj edhe pasuri kombëtare, tashi. Do të thotë, një më i madh i tyre është 82, 83 vjeç, do kështu. Fantastike, fantastike. Me plot kuptimin e fjalës fantastike. Wow, kemi cekur njësht... diçka nga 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 retrospektiva për fjalë për festivalin e 1998-s, nëse unë nuk gaboj, e, të... se kam pak boj, monitorin larg. Po, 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 këtu kam qenë skenarist, ju gërta drejton uh, spektaklin dhe Ferdinand Deda i famë shumë, ka qenë dirigent normalisht i ndjeri një nga uh, ikonat të muzikës sonë. Ka qenë një moment para se të fillon të spektakli mbrapa, do më thënë, Ferdinand Deda i famë shumë, kemi pas një diskutim dhe nuk e ti nuk kujtojt tamam se shtot Ferdi, po di që Ferdi gjithmon silte diçka interesante, sepse ishte njeri u që edhe nga torkitja godave e dinte se qëfar note kishte e goda që torkitja kishte lakë i të solë. Që që gjithmon ishte për të vërdë në vizu i gjo gjatë skenarit. Kuptot, natyrshëm, i pas avëndësueshëm. Uh, mirë, do të kemi besoj edhe 2-3 fotografit e fundit, Ishtë kjo dhe... është e radhës? Kjo është e radhës? Kjo është e radhës, tu kemi qenë në Gjermani, me pasme, kam qenë duke bërë skenari një spektakli humanitar që ishte nga nën Tereza, ishte shëqata atje, që bëhe për të mbredhur uh, ndima nga për përviktimat e luftës Kosovë. është Juli Pepo, regjizori pasme, dhe operatori veterana Street Omeri, që kanë qenë me mua bashkë në atë period. Kemi qenë në holin e hotelit, tu duke bërë skenari sepse ishin momentet e funit dhe u gjetëm para befasis kur shkova atje që nuk kishte asnjë lloj skenari. Që, që urat, skenari, u ura të bëj skenarin dhe ata janë duke pritur që u të mbaroj që të shkojmë në skenë. Ky është momenti. Wow, my god. Çaj emocioni. Besoj edhe përgjithësi e madhe pa pa, pa diskutim apo jo. Tjetër. edhe pa, kanë qenë këngëtarë më të mirë për Fshiel Salinën në atë periudhë aty, që kanë ardhur më herë. Ishim ftuar ata, ne ishim veç me ekipin ndërtues të spektaklit që na mori. E kam qartë, e kam qartë. Besoj ka që, që do të ketë edhe një foto tjetër, Besoj, apo dy të tjera, nuk jam shumë e sigur të regjia në të tani, po. Po, kjo duhet jetë, më ndimoni se nuk e shofë mirë shumë në këtë pami, duhet jetë me, me, me rudina magjistarin, apo jo, dhe gjëgjëritën, regjizorin, mos nga bujon, apo jo? Besoj që po, edhe po. me... Edhe me një këngtar, apo jam kapimun? Jo, duhet jetë gjëgjëritën, ose mos jetë shërif Merdani me mua? Më duke të është... shërif Mer Merdani është në të djathën time, në të djathën e monitorit, nëse nuk ga boj, sepse edhe monitorit o... ime është pak lajkë dhe nuk arri do të njo dhe të shikoj mirë. E... Këtu kemi qenë në provat para festivalit të pramverës, të këngës të vitit 96 mos gaboj ku Rudina Magistari ka qenë prezentuose dhe Sherif Merdani. Po, e kipa su e sushu gejnë se si të ajep, i dejnë se të ajep atë ndjesin kjo foto, si kur është marrë, keni shkuar diku në një anije kozmike. Shum, shumë interesant, e shikon pak atë sfondin pas jush. Po, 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 shumë interesant si foto nga skenografi Shkodran, po them, më të themë, të shqinë, atë mën këstrati në... E shikon ti, e, e mi mi, e ta marsha. Ha. Shkodran, ti si ka që më është brënda o borit të hotel e aty është se ju... Ka element Shkodre, ka element Shkodre, aty ju shikon. Ka të duke, e sa duke. <sa> <laughs> Miri dashur, jemi në studio, jemi në studio. Kemi, uh, kemi kaluar, te kaluar gjdo kufit, gjdo minutajet e tjere, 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 Uh, të kam paralemuar këndim dhe poezike për zxedho poezim, me qëfar do e mbyllësh këtë transmitim i dashur gëndë të miraj? Shiko, unë do, do sjedhë me që bëhet fjallë, ka qenë periuda, unë kam, do të janë sa poezit që nuk më banë mund shumë mirë, për shumë Pablo Nerudës e gjerëzit që unë kam pasur në radio, po do them vetëm një pjesës dhe një poezit që kam pas për zemër shumë në, në kone rinis, kur isha edhe student, Osionfish. dhe edhe pas taj në vitet e para në radio... është Po s'ka problem, dy tre vargjë, një strof, nuk ka problem fare, mosu u ndjenë e siklet të lutem. I mbaj mënd, i mbaj mënd dhe do t'i them se ka qenë një poezi që që një vajzë, dhe që unë kisha shumë sukses me të kudu ku e nërbetuar. Kisha shumë sukses. Ti ke pasur, ti ke pasur ke dhe do të kesh sukses gjithmoni dashur gencë i mire. Them pësun ambjentat femrore që ishin atë <laughs> periudu. Por jo vetëm ajo është shumë e bukur, ka pa vargje shumë e bukur. Dhe për kohën Katarja ka qenë shumë i guximshëm me ato vargje që përmendte me detajet që më merrte nuk i bënte kushdo. Prandaj më pëlqen edhe në vitet e rinis kjo. Kjo poezia është duke të puthur pa të dashur në shpirt ai ty të plagoj. Bus për nga të kuqtë tu, si vrasës ti në të shkoj. Krenar që ty të shtiu në dorë gjithë shokëve emrin tënd u tha. Prangotës birrës për ty folën në park të dierave ata. Dhe tje e vetë më mbete, bosh mben në sytë tu në net bilbilash, si sheshi shkret ku posa ndodhi një katastrofa automobilash. Tani ku shko në rrugës dibër, sa me, ata me sytë ndjekin pas, pas e me bryri bjen shokut e shefi lanën, e ka pas. Dhe ti ullë kokën shpejto në apin, të shkosht e shokja, shamë sa më shpejt, të përsërisë shfjale standart, një lojan të gjithë djemët. Të dy e të ullura në radios dhe këtë dele radio prapë, do ndiz një heshtur një cigarë, të kësupi saj në në lajmesh, një qasë dremitja do të marë. Kaq nuk themë, edhe kaj të shumë. Falim shumë pa fund. Falim Tani, Falimderit me qënë me... se na ke emocionuar me gjithë shka, ke, ke shpërndar emocione pa fund, detaje, gjëra atë që shumë të bukra, tani kam shumë dëshirë që këtë trasmetim, ta mbyllë dashur të le ta përfundoj bukur me zërin e ti magjik, gëndë sëmejraj. Vetëm fjala për ty, bash ne do të jemi sërish së bashku dashur të rishikues të shtunën e ardhshme, Genc Ymeraj në mbylljen e misionit. Unë ju falenderoj edhe një herë, ishte kënaqësi që kaluam uh, 10 minuta bashkë, se më duken shumë të shpejtë koha ishte goxha që kaluan limitet, po ishin ai të bukura sa besoj që dukeshin shumë më shkurt. Ishte jo vetëm kënaqësia juaj, edhe imja, ju përshëndes të gjithëve.